أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين واجدوم me derset Riyadu Salihin si indjekni edhe në YouTube. Javën e kaluar ishte tema e kibrit, edhe shumë bukur na sqaroi Imam Ghazali si ta dallojmë se çka është kibër edhe ajo qetra ujb. Thënë të të pëlqeje vetja, narcist jesh. Besoj se e kuptum atë tem, ka edhe disa hadithe, mirë po janë ngjajshme, temën e kuptum, vazhdojmë tash me një tem tjetër, që t'i japim pak një hof librin sa ma shpet ta sosim. Mirë po, është tu sos edhe vëllimi i treta, ky libër i ka komplet 7 vëllime. Do me thënë, e lexojmë Riyadu Salihinin me një sherh shumë të famshëm, të Ibn Kemal Pashës, Than, me të vërtet jemi të umësu sende dë vlefshme. Këtë ndoshtë andë një universitetë sënde kishim lezu këtë libët, qka që seriosish me rend, një nga një mesqarime, se sot mo i gjazetet si miren në për këto librat e mdhaja, voluminos të hadithe, përshem si Bukhariu, ndoshtë Riyadu Salihin, përshem une kam disa të librave të hadithit, Ebu Dawudin, për shumë, kam i gjazet nga Ebu Dawudi, kur thuish, o, oh, kjo tinglon shumë, apo, mirë pa jo usos për një muj, gjdo dit, rafal hadithet, i lezon të hoxha, rral dhe njerë, kur duesht e na stjaroje diqka, ertë një hoxh për Arabie, Sheikh Adnan, sellemehullah, Allah i dhash selamet në sol gjallë, të rësidi, e ne mora i gjazet nga Ebu Dawudi, Ama asë një hadith nuk e din do shta përmendësh, asë një hadith nuk di të vasqaroj juve. Ama këshu kërë e lezëm me shërh, po, bo, viti i tretë si kemi njësë Riyadu Salihin, ama besoj se ato që i lezëm, jemi të imësu mirë. Dhe tash kemi artë në një temë me emrin Husnul Khuluk. Khuluk, i themi ahlak, ndoshta e kemi një këtë fjalë, ahlaku. Ka edhe derse lënd në medrese akhlaq, e përkthejmë si sjellje, karakter i mirë, çdo ves i bukur i njeriut musliman. Allahu Teala thot, imam Nevevi o e fillon tash, dersin me lejen e Allahut dhe me bereqetin tu ju që jeni këtu. Allahu Teala thot, wa innaka la'ala khuluqin azim, një për ajeteve me kuptime më të thella. Surja Nun, ajeti numër 4, Allahu Teala i thot kështu pejgamberit, wa inneke, me dëvërtet ti, o Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, je le ala khuluqin adhim. Me dëvërtet me inne, edhe me levjen, me dëvërtet, dyherë thot me dëvërtet. Yani e përforcon, je në një akhlaq, në një sjellje, me një karakter adhim shumë të madh. Than, si pejgamberi alaihi salatu wasallam, akhlaq nuk ka. Për qatë sa ma te për që din gjajmë ati, kjo flutra nuk e din fundin, në YouTube se shifni, ama unë e shumë mirë dit i gjuj këto. E në kjo se ka pam duket, e lipën belan, se e bëjmë kropat pjesë nuk do të se nuk dhe mbejs. Apo, fetvan vadash, është mu bah, këto hasherat i thujnë, kur hynë në zonën tonë. Tash për tash, ja falim. Do me thënë, inë neke leala hulukin adhim, ti e me një sjellje, me një akhlak, shumë të madhë, po tash të shofim, filon, Ibn Kemal Pasha, merë nga djetarët, nësqaron tash dersin. E përmendëm një fjalë, huluk, akhlak, qka është kjo? E dim be odo sjellje, prit të shof. Hasan el Basria thot, hakikatu husnil huluk, bedhlul ma'ruf. Hakikat, në vërtet, qka është husnul huluk kjo, akhlak i bukur, i muslimanit është, ta hargjoj krejtat mirë që e ka. Me fjalë, me sjellje, në shikim, në pasuri, në çfarë aspekti tjetë, kjo sjellje e bukur. Dhe anën tjetër, u e keful edha, dhe të ndale të keqin, do me thanë, mos i bëj askujt të keq, edhe e treta, u e talakatul veç, dhe për e tjetë në fytyr, busqeshse, me fytyr të bukur, të ndryqme. Kjo si pas Hasan el Basriut, ndërsa Kadi Iyadi, Thot, kjo ma te për mund pëlqen se për këtë kohë vlen kjo shumë. Thot, të rrish me njerëzit me sjellje të bukur. Do me thonë, përzihesh, të rrish me njerëzit, kesh kontakt me njerëz, ama me atë sjelljen e bukur. E kjo me të vërtet shumë është. Aj, një dit, dy dit, tre dit, ama nëse si e sinqert, katër të ndit, dhe dale ftyra në mejdan.
Imam Rabbani shumë mirë në asjeron sinceritetin e njeriut. Një njeri pa me u bo evlija si duhet, pa i kalu ato terbijet e nefsit, oho, fena fillah, beka billah, ka shumë terme që ne jemi shumë të largët, shumë pa njohur për aty në termeve. Terminu, ne dim veç namazi, abe, shqyren ato që i dim, aman, shqyren ato që i dim, njaftonen ajo, majre kia, ama për qatë nuk e ndjem atë knaci maksimale për aty në pse, se si dishim këto qera. Një njeri, thot Imam Rabbani, pa u bo evlija, atë sinceritetin dhe e ketë për kosha. Një ditë, dy ditë, tre ditë, katër të ditë, shejtani dhe e mashtroje. Dihy e dhe një ria, dhe një qibër, këtë që këto tema që i lezen. A kur bojt mo evlija, i pastrojt shpirti dhe mo s'ka nevoj ta luftoj atë nefs, se vetë nefsi ja bo, si kërkon Allahu e në pejgamberi. Për qatë tash kjo sot, akhlak i bukur, qka është? Trish me njerës të përzijesh, do me thanë, qfar do loj njeri? Musliman, ateist, krishter, dilber, ku e di shka, pikitve, cilesh miram. Wette weddu lehum, dhe ti dush njerëzit. Mot, tash. Dhe të vadurojsh sikletet atyne, tash mojë koncentroni vesh të kjo e fund, ta. Vadurojsh të këqijat atyne, dhe t'jesh i but me njerëzit, të bëjsh sabër kur dhe të bëjnë dhe një dam, dhe mos e zgjati shumë bisedën me ato, që kjo me rëndësibe që matë. Atë merë dhe një pak me i matë, dhe një mësusa, dhe një hoqë, ndoshta e në une bëja të gabim. E ne të vjen një gjali ri, e ne si të filloj, shta shqyqyret një maj vogël, se unë kap një ore gjysë në asi hatë, po ka dalë e mbyte në gjalin. Shif, e ne kjo një prej akhlaki, sjeljeve të bukur. Ta lash pak e në atë, qetërin ajtë fole pak, që edhe ajo është një metodë, apo le pak qëpret, mos e vetë, se kalzon vetë, prej të kuptojshti deri ku e ka nivelin. Jo ma pa ty është fena fila beka fila i se din gjo namazi. E në këto gabime, me lene, Allahut ne që indjekim derset, nuk i bëjmë. Ma pa mos jeti vrasht me njerës, me njerëzit mos jetë nervos e këshu me ratë. Mirë po, vjen një pytje, tash Imam Taberiu këte parashtron, ka një mendim matë ndryshëm se djetarët, qërë thotë, ki akhlaki, a është dhurat, dhunti e Allahut që të ashtin në gjibiljet në karakter, apo mund të dhe vetë të përfitojsh atë akhlakun e mirë. E këtu Kris Qiameti, 100,000 mendime dalin, mirë po, ma e kapshmja është, disa aspekte janë dhunti e Allahut. Për shumë, butësin. E shojsh njeri, skandinaf, a gjendoshta, s'ka asë një farë besimi, ama i but njeri, tolerant. Thonë, Allah ja ka falë atyne, si nacionalitet, si i thunë, si naci atyne ndi. Kom gju se ato janë pak ma qëllë ma të butë mëse. Andoshta këndin në aspekte morale, ndoshta janë katastrofë. Ama një të butësi e kanë. Kthesh këndin ka bota islame, ka bota lindore, agresiv aty, nervoz aty, te shqiptarët, mafia aty, belaja aty. Shef, këto janë, do me thanë, si pas ti mendimi, dhurat, Allah u kujtja ka falë. Mirë po, disa mund të dhe vetë, me vullnetin e vetë, njerë ju tu punu, ti gdhende ato të këqijaten, dale diçka, e bukur zaten për qatë është edhe, shëriati, hua inneke, la'ala khuluqin adhim, pejgamberi a.s. është në akhlakun, matë madhë kjo sa i përket ajetit të parë, ajeti i dytë që në esjel imam Nevevi është, estaidhu billah, bismillah, wal kadhimin el gajdha, wal afina anin nas. Allahu Teala i lavdron besimtarët, që dhjen në gjennet, dhe dy cilësit atyne i përmend në veçanti, kadhimin el gajdha, ata që din të gëltisin atë nervos në moment, atë urejtje, plus, wal afina anin nas, dhe që din t'i falin njerëzit. Ka bodë një gabim, disht ja falish. Këto janë dy cilësi shumë të rëndësishme që, kanë lidhje me këtë temën ne që jemi tue folë. E thot pejgamberi a.s. dërë këtë Ebu Daud kalon, shif duhet të shofë në liber, e nëpse kam i gjazet. Men kere me gajdhen, kush din të gëltise atë nervozën e momentit, qati momentit, qaty o kitë problemit. Për qatë, thehe dera ose dritari ose pjatat e kuzhinës. Në atë moment se ne gëltisish. Ajo, tu shku të shkoj, ala ma keq. Në atë moment, së ne gëltite, ta dish se ma keq shkon. Kujt i thonë? Vitit i thonë. Ta dish se ma keq shkon.
Mirë po e gjeta sot një taktik falë këti librit. Men ke dhe men gajdan, kush e gëltit, wehu e kadirun ala en jun fi dhe hu, duke pas fuqi, ta quen në vend urdhrin e vetë. Apo, ajo në shpi e shumë ma e dobët se ne. Nëse duhet, zotin arrujt, mund të bëjmë edhe dhe një gabim matë matë. Nëse nervozohet halama te për njeri, nëse së ne gëltit në atë momentat. Ama, ka fuqi, ose që me fmi të bëjmë, krasimi. Me talebet, kam fuqi, apo, ama që më nervozon e gëltita. Qka e kam shpërblimi? Allahu Teala, pejgamberi alislam, thot, mele e hullahu emnen wa iqanen hajdeqë. Allahu Teala jam bush ati zemrën me iman të plot 100% dhe me siguri, për erdhjet i sigurt nga cytjet e shejtanit, nga vesveset e shejtanit, ndoshta edhe të nefsit, të jetë i sigurt, e në më i sigur nga fesatet, nuk dhe vazhdoje fesati, pse? E gëltitin në atë moment. Dhe thot pejgamberi a.s. në vazhdim, da'ahu Allahu ala rusil khalaik, botën qeter, Allahu Teala dhe e bëjat rejsë, kryetar, lider dhe e boje. Dhe të t'jape në urdhër, do shta me milionën e me miliarda gjallesa gjenneti. Hatta sa qëtë që? Anja, me lafe, së një bindim, apo? Zate në atë moment nervoze, du shta plasish hala ma shumat, që e kënë shpi, apo? Që e me që këtë mund të plasish halis? E ne të zbatojsh të netin e pejgamberit të gëltisish, e ne të plasë ajo pak. Ju khajjirahu min ejil huri shae. Dhe Allahu Teala dhe të bëje i lirë, dhe të thosë zgjeth robi jem, cilë ndo huri e du zgjede. Pse? Dhe të ka nervozu ajo, ti ke pas fuqit që akthesh e ne me zamat nalt, zotin arrujt e ne fizikisht, ta që ishat urdhrin të në vend, ama e ke gëltit atë. E ta si shpërblim, ta shkur dhe filojnë shpi pak bla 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 bla, ti bënja kësho, me isharet. E di ishtaj. Ajo alama te për dhe plase, ama dhe e kuptoj. Ama dhe e kuptoj e se ti e zbatush një sunet pejgamberit a.s. Allahu dhe qoj një bereqet në shpi, e në ishala dhe kaloja i fesat, dhe mbushet shpia me siguri, me qetësi, e në me iman të plot 100%. Wal afin anin nas, dhe ata që din t'i falin njerëzit, e në këtë aspekt, në këtë tem ka pru një hadith, Ibn Kemal Pasha nga Ibn Abasi, thot kur dhe vije dita e kiametit. Dhe thireni me lajqe, dhe dhe those, enel afun anin nas, hajta shofim, ku ishin ata njerës që dishin t'i falshin tjerët. E dhe dhe dalin, disa, Allah u tala din zjere parat. Me lajqe dhe those, e jani, shkojni të zoti juaj, merë një shpërblimin. Se në këtë dynja së ne more shpërblimin se ja fale. Ski e shpërblim. Ki të thana ja ki budala. Ja ki i freget gruës. Ashtu i thunë? Asa shto. Ama shpërblimin dhe e marrë ishte Allahu Gjelle Gjelaluhu. Dhe dhe those me laqja, është hak i çdo muslimani që ka ditë tja fale dhe kujtë. Këtë dynja, Allahu ta shtije në gjennet. Hak e kje. E Allahu ta ala hakin stahan, falja në këtë botë, fitojë gjennetin, botën qëtër. E tash, filojmë me hadithi sherifet. Hadithi 622, thot, i njëti që ka transmitu hadithin e dersit të fundit, Allahu Alem, duhet jetë Hazreti Enesi, po. Hazreti Enesi, radiallahu anhu, thot, nuk kam prek asë një shtrat, asë një dyshek, më të butë se dora e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Njerëzit që kanë prek dhe një dorë evlijaje, këtë e din, këtë në djenë, qka do të thotë të prekish një dorë evlijaje? Sikur këto eshnat nuk i kanë. Kemal Efendia, është i lisht eshnat, e njësë i duke në këtu të duartë, ama kur ja prekish dorën, si pambu. Bereqeti Allahu Teala që e, pse i kanë djekë sunetet e pejgamberit, e tash ja mundëson Allahu Gjelle Gjelalu e ndo sunetet që vetë së një bëjështi. Mjekra kolla i lishohet që u lishu, vetë u rritë. Ama të zbutet dora, atë veç Allahu Teala. Kur i ndjekish halis sunetet si duhet si pejgamberi anisë. Ose dë those edhe era e bukur i kartë pejgamberit, njëtë hoxhem Kemal Efendia.
Gjemat, sa herve i kemi ndihmu, deri në tualet, jo. Deri të dera, unë ja kam hap derën e tualetit, asë një herë, për dalë, unë i kam ndihmu, dera ka qenë ala qelë. Abe, një herë nuk vjen, një herë e keqe e pahishme. Thënë, këto nuk janë duartë tona. Këto janë do synete që Allahu Teala t'i falë nëse me të vërtet, e në ku nuk qef kërkush, i zbatoj synetet e pejgamberit. Se dora e pejgamberit, thë sa o selim. Vela shemem të rajhat e në katu, dhe nuk kam nuhat asë një erë matë kanëshme, matë bukur se era e pejgamberit, sallallahu selim. Dhe i kam bathë, thot, hizmet pejgamberit, alislam, 10 vjetë. 10 vjetë Hazreti Enesi. Isha 10 vjeqar, në ne murë për dore, tha, ti dhe shizme qari pejgamberit. Të fala, fise bilillah. 10 vjetë. Fmi, 10 vjeqar ka qenë, mora ka bodën i bela. Ja ka prish qipin, ndoshta i ka bo zhur në pejgamberit. Ka bo në një punë fmish, apo aty Ebu Bekrat Omerat, për një qka është fol, një qka serio, dhe kjo ka kalu si fmi aty. Ka bo në një bela. Ka thy dhe një vazo, dhe një sesa. Glam ka bo, fmi, ama thema kale li katu, uff, as njerë së më tha, enes, uff ma, mu e bon mo që këtë. As nuk këm tha për dhe një punë që e bona, pse e bone që këtë? As nuk më tha për dhe një punë që nuk e bëna, pse se bëne që këtë? Që edukat për ne, prindet e ne hoxalarët. Lishoj, 10 vjetë e ka duru Hazreti Enesi. E më në fund ka dalë Enesi ibn Malik, radiallahu ta'ala anhu. Gjysmën e dinit e mësojnë për ati. Tja kish ftof pejgamberi a.s. në më qofë një herë gjema fëmija së mervesh. Fëmija se din se ti 100 herë ke gëlltitat. Që ta ka bodat zhurmën atë problemin atë sim. Ama pejgamberi sa më ka mendu një ardhëmëri, prit, se Enes ibn Malik dëbohet ky. Ki dëbohet nga mukthirun që dë transmitoje shumë hadithe. E në ummeti Muhammedit, ummeti jem dëmsoje shumë hadithe nga Enesi. Duhet ta durojtash. E ne ka duru. Larkë pamës pejgamberi sa. E që ajo sjellje e bukur. Kjo sa i përket hadithit të parë. Hadithit tjetër. Thot, Sa'b ibn Gjethame, një prej sahabëve, radiallahu anhu. Sa'b, emnin. Thot, i dhash hedije pejgamberit a.s. një gomar të ekër. Mishi i gomarit gjemat, mishi i kalit nuk është me kruh, e nëpse ashtu themine, i njëjtë është edhe mishi i gomarit. Mirë po, ujti gomari që e pin, është me shkuk. Me thanë, keni en, gomari nëse ka pi pre aty uj, shupeli e ki abdesin, morat marish edhe, të e mumë. Nëse s'ke që të ruj, ja, nëse ke që të ruj, s'guzisht të përdorish këtë shishe, këtë kofë, dhe shkush dhe marish nga që është më ujë. Thanë, te gomari ka pak problem, mirë po për mishin jo. Thot, ja dhurova një mish, gomari, pejgamberit a.s. Allahu alem, këtu të abim se nuk hynë, nuk o tema e mishit, dë njerë gomarit i thunë edhe kalë, tash mos më zini për fjale. Do me thanë, këtë temë, nga aspekti i mishit, pëndonja një pikë pytje. Këtë nëse duhet dhe një derës tjetër i shala dhe sëqarujmë. Do me thanë, këtu të koncentrojmi, ky Sa'bi i ka që pejgamberit al-Islam një hedije, një mish. Pejgamberi al-Islam thot, ky Sa'bi ma refuzoj, tha, jo, s'mundi. Mirë po, kure pa se u mërzita, unë e më kuptoj nga ftyra, se u mërzita unë, ta shti me gjithë qefi që është një dhurat dikujt, e najtë jetë pejgamberi, njeri më i dashur për ty, e najtë të thosë e jo. Thot, u mërzita unë edhe më kuptoj nga ftyra, dhe njeri më i vlefshëm i Allahu Gjelle Gjelalu. Hatri i ti Allahu e ka kryu e në gjennetin, ha? Jo vesh dynjan, gjennetin e ka kryu hatri ati, ndjen nevoj të arsuetohet, që sjeli e bukur. Me plot të drejtë dhe kishtë tam pejgamberi, jo, s'du edhe, kishtë vazhdu punën e vete. Ama kure pas e u prek një musliman, sjellja e bukur e një pejgamberi, donë të arsuetohet, dhe filloj të arsuetohet pejgamberi. Tha, më më keq kupto. Këtë nuk e refuzova se nuk më pëlqen, ose kam dhe një problem me ty. Mirë po, jam me ihram. Në ihram gjemat, kafshët e gjuajtura, haram janë t'i gjujsh kafshët. Ndërsa ta hash miqin e kafshës që e ka gjujt dikush qeter dhe ta jepsi hedije, si pas me thebit ton nuk është problem, si pas Ebu Hanifes. Mi po tash nuk o kjo tema e me sebit dhe koncentrojmi këtu. Jep një hedije, pse ka qenë në ihram është desh ta refuzoj pejgamberi a.s. E shef në ftyrë se ki u mërzit në duket në keshkuptoj,
Ama gjithë duhet se le me ndoje, nuk thot ai pejgamberi dhe ne nuk duhet themi, sot e mom keç kupton, më falë ama, kështu e kam gjendje. Sjellje e bukur që kjo është. Dhe njerë flasë telefon me hoqën tem, normal, e ka një nimi në zanës ndoshta, e në mosh ka, e në familje ka, e në shumë normalisht, më më përgjigjen telefon. Më thira në bas një 2 ore, ndoshta të nesërme, 5 minutat e para, shkoj në falë se isha i zanët qashtë. Ahlaku i pejgamberi sasër. E nuk e la vetëm të shaljen të mjekre. A plus më ka talebe, që hoqa talebe në vetë, nuk duhet edhe shumë e shumë të arsuetohet, apo nuk duhet t'ja pesa. Që unë thonë tash, nesër duhet shkojnë spitali ose dëkojnë, thonë talebeve, nesër s'kemi gjami dhe mbajnë bastonet, pse? Opa, aj ta shojnë besim, a dhe thujsh, gjithë intereson të aj? Si mund të apesish hoxën të? E di thonë që. E një fmi më tha, hoxë, a mund të ne djelën, be se shumë mirë në vjen gjami? I thash, jo be djelën. Pse? Po thash, kam punë. Qfar punë e kënë? Tash u mendova mirë, hebe. Tash pejgamberi thotë, mos rejni qofte në përshaka. I thash, kam një punë shumë të rëndësishme. Si në të shu që cu kitë klasë? Thash, duhet flej. Ka kitë nesën të qeshe. Apoj, na jo punë. E në pia ditë ma, për në hame o gjë a flej të djelën, më thunë. Elhamdulillah. E në kjo mua vetë me thmitë. Hadithi tjetër, Newas ibn Sem'an, radhiallahu ta'ala anhu. Thot e pyta pejgamberin, alisam, qka është emira dhe e keqja? Tha, emira është husnul huluk, sjelja e bukur, karakteri e bukur. Ndërsa gjuna është ajo që nuk të rinë shpirtin brenda rahat, ma hake fi nefsik. Ajo që të lëviz diçka këtu në brendën, e bësh një punë, ama shumë mirë e dishën ti se e më duket be. Ha, a be, nuk e bëna mirë. E, që ajo gjuna? Tabi, këtu mos ke që kuptohet tash, e falë akshamin, prejtë be, nëse e ke pak familjen që shqit, më marim vesh të e kom falë namaz, ajo. Ajo ka fillu më të aktivizohet shpirti, ajo nuk o nefsi. Dhe qeter, dhe nuk të pëlqen, kur të bëjsh atë pun, të amarin vesh njerëzit qërë. E në kjo gjyna, kuptohet. Me që nuk i e rahat, zdush të amarin vesh qërët, atër aty ka një problem. Prap, falë derseve që i kemi ndjek, japish sadakam qeftas dhe nuk dush të amarin vesh qërët, e nuk mund tjetë gjyna, po. Mirë po, ato punët që nuk të rinë brenda shpirti rahat, e dirë se, abe nuk e di fix fetfan, ama duket kjo nuk duhet tjetë në regull, e qërët a dirë se. Dhe të shoje të paktën në gjuna, edhe pse në atë moment mund të mos jetë gjuna. Hadithi tjetër. Sonte dhe lezojmë ma shpejt hadithe se me dëvëtër ka shumë hadithe të bukra. Mos ndale mune t'japë së qarime, të vaj i veshët këtë këtë. Hadithi 625, Abdullah ibn Amr ibn Asi të regon. Thot, pejgamberi a.s. nuk ishte fahishen, wala mutefahishen, estakfirullah, zaten. Pejgamberi a.s. nuk ishte fahish. Fahish, tash të shojmë qka është. Fahish është një njëri rezil. Fahish është një njëri që e ka karakterin e fliqur. E në kjo thot, e para i bje në gjuh, që përdor fjallë këqia. E dyta, mu të fahishen. E para fahish është, në ashtu e kje karakterin. Për erë tanon ka e keqja. Mu të fahish është nuk ja ashtu i keq, ama të ndet me të këqit boshen të i keq. E tash muslimanit hishma ish nuk i njënë bëhet kjo e dyta. Ajo e para, po se po që jo. Ta kesh karakterin e prishtë. Në gjohër të mendush negativ. Sot dhe thosht e për pejgamberi a.s. Më khajrlit e juve janë ato që e kanë akhlakin më të bukur. Më khajrli je, kur e kesh tjeljen më të khajrit. E tash, na të regon Imam Ghazali, qka është kjo fahsh, si mund të kuptojmë, e tash dhe kufizoje pak, huet tabiru anil umuril mustakbeha, të përdori shprejhjet pahishme. Kjo fahish. Si thujmë, e shajtme. Kishen një fjallë tjetër? Kur shajsh e këshuve? Nejse. Ofendim. Ha, ta më tash më kujtu, shprejhje vulgare më duket. Edhe nishim në shkollë të mesme, e më duket një profesori kish një disa të folë që shprejhje vulgare, në ka shtujtë vërejtje, e ne vjen kujdestari orën e klasës, ditën e hanë, shef, qka o vërejtje, se filani fisteku ka përdosh prejhje vulgare në këci njani për Bogovine. Tha, ku shoba i bulgari. Tha, shprejhje vulgare, duke ti thujna, po.
Edhe ato si i përmend bir ibarati sariha, me fjalë të qarta kështu më, nuk shkon në kom, direkt e shan njeriu. Ashtu pak mund të ndalemi. Dhe thot, shumica e këtyne fjalëve të pahishme, fahsh, vulgare që pahishme, ofendime, sen të përdoren në lidhje me mardhënje. Këtë qatyjë, në men qatyjëri njerëzve, për qatë kur nervozohet dritë, me atë të shanë, ta bafsha, ta kthefsha. E mishlimanit, që merë 5 herë në ditë abdes, që lezon e tehijatin, që lezon e elhamin në namaz, që e thot me gojën e vetë Muhammed, e në mbas asaj së në ringë shumë, thot Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, që thot një njeri ta në gjanë dhe motë shajën e të përdore ashtu termi. Ndërsa thot, se kjo thot është cilësi e njerëzve fesat qi, të prishur, ndërsa njerëzit e mirë thot, kjo i duket diçka shumë e madhe, të shajë, se për të shajët njerë duhet të të kaluje në tru. Ajo, një sekund punës, imaginohet, sentën e shajsh, për ato njerës që dun të ofendojnë ose të shajnë, se thot Imam Ghazali, fahshi përdoret për dy njete, ja për ta ofenduat për balë, për t'i dhanë sekret, për ta lëndu, ose thot vetë se jesh bëmo adet njeriu, të ndet me njerës të këqi, e në si, themin e si bismillah e ka bo, ose si përshëndetje, ku i e bo, pi i pen e lishon një të shajtë, me rinia këtë e bon gjemë. Tabi nuk më gjanë mu t'ju në këshu në tema, ma rinia i bën. E ne tu thënë nuk në gjanë, nuk në gjanë, nuk në gjanë, ato fillun ma, ti kalun këtë kufite, husnul huluk, sjeljes bukur. E sëmbet ma nan, gjysh, gjysh e pashajt. Pse u vjen interesant kjo rinis? Aso ashtu në shkollë të mesme, që ashtu? Me emnat e nanave e thirin një qetri. Kjo natë mosh i vjen interesant, pse? Tu ndet në atë ambient, mësohet edhe e banat adet, nuk e kupton sa kështë tingë. Ama kur do fillohet falje namaz, in në salate tenha anil fahsha, që namazi dhe të ruje nga jo keqe. Në kur do të kujtohet ti se unë pak para e falje akshamin, në tash të mvijen gjuha jo shprejhje, s'ka hije, ne? E ndalish vete. Në të pak të në mëna bëhet adet. Moment nervoze, del kjo ka pak prap një estagfirullah. Ama kur e bëjsh si adet, në shumë problem mapa. E thot, Imam Ghazali, Ibn Abasi radhiallahu anhu ma thot, Allahu është hajji, me dy jëja. Haj është i gjallë, hajji, Allahu Teala, së mund të themi është i turpshëm, po e do turpin. Sanë cilësin e turpit të muslimant e do. Dhe vlerëson këtë me të madhe, është kerim, është Allahu Teala shumë i madhë, je ufu, e ne kjo është indershëm, një njëri kur hik nga gjunat, bëhet i ndershëm. Më thënë, Allahu e do tjetë muslimanin i ndershëm, apo mos e shajsh njërin ka nderi, ka namusi, apo? Këtë nuk e do Allahu. Po pika e kuptojmë këtë thot Ibn Abasi, se ashtu shprejt Allahu Teala në Kur'an, kur duhet those mardhënje me gratë. Thot, kur dvini, në bast prek me zbure grua. Dhe kur dilni nga gaiti, nëse sëngjeni uj, atër merni të jemum, thot Allahu Teala. Nëse la mes të mund nisae, nëse jeni prek me gratë, qka në nënkuptojmë? Atë qetërën. Ose keni ardhë nga gaiti. Gait, arabët i thujnë një vendit ku njeri e heknit keqe edhe rahatiset. Që ne i themi sot, nevojtore. Shif, Allahu Teala nuk thot, kush e boni të madhen e në të voglën, nëse së në gjenë ujle mare, temum se kjo nuk i në gjanë. Fjallës e Allahut, Kurani Kerimit. Atër edhe ne, pejgamberi a.s. thot, merë një shembul këtë akhlakin e Allahut Gjelle Gjelalu. Për qatë edhe ne duhet shush prehjesh. Ku ishe? Tualet tash është pak fjallë huj. Ne si ti themi? Nevojtore i themi. Po nevojtore, ja, ma. Si tha? WC-a, jo, water closer, shkurt. Qashtu, diçka gjemë, në diçka ma... E prish abdes, bravo, ma e bukë, e prish abdes. Po, mirë. Hadithi qeter, Ebu Derda, radhiallahu anhu, thot, gja matë ranë që dhe peshojnë atë peshore në ditën e gjykimit, që aty e në 1 milimetër, ndoshta dhe jetë vendimtare, a dhe hymë në gjennet. A në gjenne.
nuk duhet të jetë milimetër, po miligram duhet të jetë, apo se peshore është kjo. Dhe ajo peshorja i ka ndryshe kushtet. Kur hip nalt, do të thot peshon ma rand. Kur zbret poshtë, peshon ma pak. Për qatë, mund të në një milimetër ma nalt, atër që, shif nuk dola gabim, mund të vendose a dhe hysh në gjennet apo në gjehennem, zotin arre. E tash, gjeja që peshon ma tepër në këtë peshore, që shumë e ndishme kjo, thot është husnul huluk, sjelja e bukur, thot pejgamberi alislam. Dhe Allahu Teala e uren fahishin, që që ato, që thash, punët e fliqura, fjalët e pahishme, dhe elbedhje, rezilin. Allahu Teala që s'ka turp, rezilin e uren. Hadithi tjetër, Ebu Hureyre, radhiyallahu anhu, transmeton. Është pyet pejgamberi, a.s.w. Çka është gjëja që e shtin njeriu më shpejt në xhennet? Tha, takva Allahi, tjetë takva, të hik gjunaheve, urdhrat e Allahut të zbatoje, dhe husnul huluk, dhe sjellja e bukur. En veç takva nuk mjafton be xhamat me njerë të hysh në xhennet. En ndoshta dhe hysh, ama ndoshta dhe të prese dhe kush të edera aty, o zot, pak këtë maltretoj, se kjim ka maltretu mu shumë këtë dynja. Ama as njerë rakis ka shtingoj, po ama, zemra e një muslimanit valla kushton shumë ma shumë se një shishe 2 litër shë rakive. Ti atë shishe nuk e prekish as njerë, ama këtë zemrën e besimtar, jo ta prekish, e thishe, bëjsh, co pa ka qitë. Ja, i mund të të prese në botën tjetër pak, ma vonë një arabi fajte këtë në gjennet se ka maltretu. Kemi shumë ashtu njerës që ndështë edhe kishim dash pak, të prese aty pak, ha, ha? Ama hajde, themi se tja falim apo që ne të hymë të parit ma pa në gjennet. Dhe pas të ju pyet pejgamberi alajhissalam për veprën që të shtin të me njëherë në gjennet, zotin arrujt, tha, dy gjëra, el femu, goja, u el fergju, dhe organi gjenital. Qoftë për mashkullin, qoftë për femrën. Dhe thot poshtë në sqarime, pse i ceki veç këto dyja? Po thot, kryesisht gjunajt fillojnë nga e folura. Sefte, fillojsh bla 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 bla. Ti kontroli, mua, si i thujnë, nuk ka eshtra, nuk ka kocen gjuha, e ne fillon ma pa bla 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 bla, ma pa mësohesh. Mësohesh ti folish në bas shpine, mësohesh të gënjesh, mësohesh të shpifish, e këtu gjuna jënë të mdhaja. Mapa, a u prish pak turpi, a u bën e rezil, filon mapa e ne, në aspektin qeter, një njëri që s'ka turp, nuk i matën fjalët, ose nuk e matën se me këto të folë, sot rinia gjemat me këtë kam problem, kur thomë rinia jo ne, në 2005-2007 e terma që kanë lindë. Sa në ato rjetët sociale, ato telefonat, perden e turpit, ja kanë gris, ja kanë botë copa. E në shumë kolaj gjemat, e 30 vjeti kemi ne, ju, ka edhe shumë matë mdhej, do shta me gruën e vetë si ka përdor ato shprejhje, i përdor me krashin, tash si dhe përdori dhe një shprejhje, që tha pejgamberi a.s. nuk i në gjanë muslimanit, ama, më thanë ka, a prish turpi. E tash si njerë goja, mësohet ato fjalë ti përdore, e mapa nga jo fjalë shkon të fergji, zotin arrujt, kur dëritet të organi. Allahu na rrit. Dhe thot, i bën Kemal Pasha poshtë, e kuptove tash gjua si të shtin në gjuna, ka edhe një gjuna qëtë, hajsh haram, pish haram, fillojsh të humbish në gjenjën e takvalekit, e në ajo kadal, kadal, shejtani tash, e bon terenin hazër, qon të gjunajt matë më dhaja. E thot të arrujsh organin gjenital, është një prej shtyllave, një prej derexheve, matë nalta të fesë islame. Dhe hiq pa turpe, thot këtë kush, Shejhul Islam ka qenë vaktin e Javu Sultan Selimit. Kur meni në shkrimin e ati, Javu Sultan Selimi i hini, shia t'i boni për kërkund. Hiq s'ka turp gjemat në Islam. Ta rrujsh organin gjenital nga zina, ja, nga gjuna, het, është deregja ma e madhe e fest. Pse vapi ma e madhe është? Pse? E Allahu Teala thot, surja, mu'minun, e sta'idhu billah, bismillah, si fillon, qad eflahal, mu'minun, kanë shpëtu besimtarët. Kush janë ato besimtarë? E ledhine unë fi salatim, khashirun, që në namazet e aty në janë khashirun, janë koncentrum, ndjenjë daj Allahit, respekt, dashuri, ndjenja kanë në namaz, koncentrim kanë. Ma pasi vazhdojnë te? Ani lagu i muaridun, dhe ata që nuk janë të interesun për punë të kota.
Këtu janë punë të kota, gjema. Ndoshtë ta fmive u vejnë interesant, ha, shif, ma ka bërë, like, më ka që komenta, ma shumë punë të kota janë, dhe kuptojnë bas një vakti, ama i shala nuk një olosen shumë. U e ledhin hum li zekati failun, ma pa edhe ata që e japin zekatin. Ato e në besim të ardhë vërtet që kanë shpëtu. Dhe 4, tash e 5 të vjen, u e ledhin li, hum li furu gjim, hafidhun, dhe ata që din të arruinë organin e atyne. Shumë qartë Allahu Teala është shpreh në Kur'an. Ferx, furux, shumë si fjalës ferx. Organet din ti ruin. Allahu na ruaj ja. Një sot e ruajtëm ja Rabbi. Deri në frymën tonë të fundit ja Rabbi na ruaj. Ka hadith thot pejgamberi Islam, kush nuk bën zina e ka fitu xhenetin. Xhemat nuk ja vlen be. Nuk ja vlen, kallëzojnë rinis. Kallëzojnë ama nuk ka puna. Po çat pejgamberi Alayhiselatu Vesselam thot martoni sa më shpejt. Se keni përgjëtësi, pejgamberit nuk e interesonë nësa të kam betë të asosit shkollën, nësa të kam betë të marrish diplomën, pejgamberit interesonë, adhe rrujsh amanetin Allah të ala që të kalanë. Namusin, për qatë ne jetojmë me gjema. Këtë dynja, një ftyre kemi, e në ajo e simbolizonë namusin. E në imanin e kemi që ajo të në garantoj botën qeter. Shkaq, që këto dyja duhet të rrujmë në këtë dynja. Do me thanë është një prej shtyllave të fesë islame të rëngën. E ata që kërkojnë rrugë tjetër, thotë Allahu Teala, fe ulajke humul adun, o me një ptega u eraj dhalik. Ata që kërkojnë jashtë aksaj, ata ma e kanë te kalu kufinin, s'ka, veç një rrugë e ka bo Allahu Teala halal për këtë organ që i dhe. Edhe ajo dhe jetë një qahi, qka që. Ato qerat, janë haram. Ato qerat të martumit e kuptojnë, zinaja. Beqarat le ta kuptojnë atë qetri. E ne për këtë vjen bare që shprejmë, këshu ama me të shkaq, mora ta thomë, se na jo gjyna. San, kush kërkon ndryshe ta qetsoj atë organ është haram, e ka te i kalu kufinin. Allahu i rujt trejton, Allahu dhash një takvalëk në zemër, ta dun pejgamberin Alayhiselam se nuk ko hitë zortë. Veç o puna ti ta dush pejgamberin, qëkësh në hapat e atin e diharojsh ato në gjenja. Ama dersa të hysh këtë rrugën e pejgamberit që aty ka shumë, shumë stoli t'i zbukuron shejtani. Si be, unë t'ashtë si t'alash është një nabë, se gjitha të vajzën, shoqe, klase, generate. Kit janë rrugë për në gjenem ato. Mirë. Hadithi tjetër, Hazreti Aisha, radhiallahu anha, transmeton. Thotë, më ka thirë një numër, ndoshta për dersë ka qenë ndëkush, ama shëndosh. Pejgamberi alayhisalatu wasalam thotë, besimtari mund të mbrije derexhen e atyne sevapeve që i fiton një njerë, si kur të kish pat mundësi të jetoje 24 orë të agjeru, edhe ta natën të kaluje me na file namaz me të equt. Qëto sevape, kush mund të arrije? Ai që e ka bi husni hulukihi, sjellin e bukur. Hoxha, unë sën falive namaz natën, një kako sën zgjohem, shumë thjeshtë. Nesër, kur dhe zgjohesh, sabajin fale se atë farze ke, e në silu mirë me njerëzit, që ka që? Dhe quet, e në sevap se ke mbajt Ramazan 24 orë, e në si kur ta natën e ke kalu me ibadet. Thot pejgamberi alayhisalatu wasalam, Ebi Umam el Bahili e të regon këtë rivajet. Thot pejgamberi alayhisalatu wasalam, unë ja garantoj, unë jom garantuesi me një shtëpi në një pjesë të xhenetit, ati njëri që e braktis fjallosjen. Filove tash, jo ishte gol, jo ishte offside. Ko te kon tash lene? Nese, për muabet, mubah, bën. Ama, jo që këtë duhet këtu të alam, nuk që këtë duhet që këtu të alam. Shqyqyr Allahot për që këto se ndeskom hiq me rak, një fesat ma pak shqyqyr. Ama rish vesh. A e ne ju mundoni që ashtu o të bani, tamam ku të dush vinë, a e veç më mazën e vindin ku dë flejtë, që ashtu, veç një shtratë kemë ratë flejtë, ndryshe, si të dush bëne, e lishoje, pejgamberi a.s. ta garanton një shpi në gjennet. Dhe, ja garantoj, thot, një shpi në mes të gjennetit, ati që e braktis, gënjeshtrën, renat, ndë njerë mund të dvje një situatë e vështirë, apo, prej tash dëkoritem, si ti thomë, kam djelen shumë punë të madhe, apo, ja pa, thash kam punë, duhet flejë, pik, mirë,
E fitova ishalla një shtëpi në mes të xhennetit, ama ishalla për herë, jo vetëm me fëmijë 7-8 vjeçar. Ishalla për herë. When kane mazihan, qoftë nëse kanë njët bëje shaka, që këtu ne hupim pak kontrol. Ha për të bëje shaka, ha për të atu të qeshe pak shushnia, sen, si themi ne, i apim pak kosës. Ama nuk o mirë, me njët në kujtojt, pejgamberi thot, tash, dë qeshim, këtu do bëhet një atmosfere bukur, mirë, po krasu e me një shpinë mes gjennetit, heshtat, ne qeshim për sendet reale. Ve betin fi ale el gjenne dhe ja garantoj një shtëpi në maj, në kulm të gjennetit, derejën matë nalë të gjennetit, pra që e ka husnu huluk, atë sjeljen, akhlakin e bukur. Dhe me që këtë hadith dhe mbarojmë këtë ders, hadithi 631, Xhabiri radiallahu anhu të regun. Pejgamberi a.s. thotë, më i dashuri, atë që e du më tepër, dhe atë që dihet më afër me pozit në xhennet, bashkë me mu, do me thamë, dihet kush e hasinukum akhlaka, ata që e kanë sjelljen më të bukur. E në njerë e thonë, pejgamberi këtë të thotë, o xhemat, atë që e du më shumë sekret, e në atë që dihet më afër me mu në botën që e tërë, është atë që e ka sjelljen e bukur, sjellje e bukur. Dhe më i urryeri të une, do me thënë, atë që se du hiq, Zotin arrujt të jemi nga njerëzit që pejgamberis në ta. Vallahi, krejt bota mos në dosa. E nuk këto janë fjalë të thjesht të akshu t'i përdori, mama, me të vërtet besoj se ne jemi natë iman. Po, ndoshta së një bëjmë do sënët. Ndoshta alis të idon pejgamberis së në bëjmë, jama që këshu nuk jemi. Sa të në urreje pejgamberi a.s. Zoti na rrit më mirë të na urrej këtë dynjë ashtu pejgamberit të mëdose. Atëherë si do jemi wa ba'dakum min yawm al-qiyamah, dhe ditën e gjykimit, botën tjetër, më larg meje do jetë ai që e ka emnin Es-Sarthar. Sarthar, Sarthar-un, shumë se ka pru. Sarthar-un, Sarthar-unët wal mutashaddiqunat wal mutafehiqunat. Çka këto tre grup njerëzish që i kanë cilësit e ngjashme, dhe jenë sa ma larkë. Thanë sahabët, dhe i përkëthejmë këto. Ja, Rasulallah, këtë therëtharunin e kuptojmë, e dim qka është. Qka është therëtharun, po është të imam Nevevija, ai që fletë shumë, e zgjatë fjalimin shumë, ishala, sa minuta o bonë që ma të dërse, aman. E zgjatë shumë, ama fletë me gojë të mbushur, i rrit ato fjalët, i egzagjeron muhabetet, mbushet shumë, të krev gjoksin para, bla, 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 bla. Që kjo është therëthar. Kush është kjo? Ai që pejgamberi se donë hiq, të lumë, të halal të kohë. Këtë dy një erdhe për të fitu gjennetin të i. Për qatë nuk në në gjanë në dhe i. Kur dhe flasim be thjesht, be gjemat, në kuptoj e gjemati. Ma mu defendia hoxha e më, së në besoj hala se nuk oj gjallë ama, hala është gjallë për mu, shif fjallët e ati nësë të më kujtojnë në përderse. Thot, unë kam fol në nivelin e një fëmis 5 vjeqar. Se frigem, botën qeter, gjemati më më thosë se, ja rabbi, ne në gjamije kishim një hoqë, a i përdor të do shprejhje, nëse kuptojshim, për qatë edhe, së një zbatojshim. A, thot, unë e frigem, për qatë e uli nivelin për në gjemat, për fmit e moshës 5 vjeqare. Këtë duhet të më kupte. E tash, ku do fjalë që, si ishte kinaje? Na duhe një antokononomizëm, thash, unë e ndërës këtë lafë, së ne përmendi. Frigem, vallaj, frigem njerë, për pejgamberit, a.s. më mureja, edhe nuk dhe jemi si në qetë bë gjemat. Kinaje, i thunë që ato shpreje që Allahu Teala i përdorte për marrëdhënie dhe për tualet. Kinaje, si lloj metafore e sapi. A nuk thot, marrëdhënie po thot kur ta prek një gruan. E ne kuptem. E tash më kujtu poshtë, së në lezë shumë, poshtë, thosht e shumë mirë bashkë në tem, tash shumë pak të këthemi atë. Thot shumë mirë, thot disa muslimane kanë bo adet, si me kanë, si me e pati imam Gazalia për ne shqiptare. Thot e kanë adet, e shojnë të pahishme t'ja përmendin emnat e gravet njën i qetrit. E ne nuk thujnë, tha gruja jote, po thujnë, tha nana e dhe ja përmend emnin e fëmizve. Për shemull, e ka gjali emnin Muhammed, e ti nuk thujnë, gruja jote më tha,
Këtë është nana e Muhammedit, tha. Kjo një sjellje shumë e bukur. Te në është me ica në fund, apo? Besim ica, po jo, qashtu është. Po, une 70 vjetë kam këshi aty, tabi 70 vjetë e egzagjerova, pak 30 vjetë kemi këshi aty, kur rrita e kuptova se fakt s'pas ka ashtu emni, Isrevica. Ajo, Azize e pas ka emni, zoti, ja pëm gjenet, atë e kuptum kur ja këndova, do me thënë, në besës kësaj grues emnin, këshi jam tha, ja kam vu emnin e gjyshe, si, e ne ashtu e këndova atë, Azize. Une kom ditë, Isrevica. Ose hoxha vicne që i thujmë, hafëze, hoxha nëm, e këto janë mirë, e një sjelje bukur, adeti bukur. Këthejmi të ashtu, therthar kush janë? Therthar janë që ato që të flasin, e ne mu të sheddikun, e ne mu të fejhikun, janë që ato njëti që e zgjasin shumë muabetin, përdorin fjalë të quditshme, pse? Për qibër. Do thonë, unë i di këto fjalë të si dish, edhe në fund xhamati kur del pi dersi, au, sham i ditshëm ki. I tha do llafe, ama si kuptova. E nxi, e si e vlerësoj ti ja ka ky ditunia ajo? Si arrite këtë derexhe ti brave? Do me thanë, dhe me çfarë njeti, çashtu për tu çallëmost, për çit çallëm para hoxhallarëve qer ose para kolegëve qer ose para njerëzve qer. Allahu na rujt mos jemi prej këtyre. Kujtve, therëtharun, mu të sheddikun, mu të fejhikun. Ama kur dalish para gjematit, vinë këto cytje gjemat. Ju lutem, bëjni dua, kema lefendia që këshu një dua ma bëni, mu e në tha, se i thash, hoxha efendi, bëm be dua, këshu mos ndikohem, vise në qibër, se, sa ty nuk bën zarar qibri. Bëni dua, tha, e në tha, ty nuk bën zarar qibri. Inshallah ashtu xhamat ku e dim. Tash nuk do të thotë se është me të vërtetë ashtu. Nuk o pejgamber. Apo, mirë po, ashtu do të thotë se të i njofun taj, kom shpresa, në moma nxif tyrën, ty nuk gjanë bëj shkibër. Kjo i vajne. Ty nuk prek kibri. Këse prek, se calit provo dil në gjuma full xhamia, ki të qëllojnë, fletët dalin, apo. Për qatë momentin kur vinë ato cytje drejt e ulish fjallori. Mirë. Sa minuta, bom besoj se erdhë vakti më për ta sos gjajti. Po, mos hym në këtë kërcnim pejgamberit Aleslam, mu jemi larkë ati, ja Resul Allah, na merë sa më afer në botën tjetër, na kap për dore. Ja Rabi, hatri që këti gjemati që erdhët ju, me sinceritetin tuj, një rruje që këtë hosh që fletë pi që këtune cilësive, ma për në gjematin, ja Rabi, që këtë jemi sa më afer pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Javën tjetër, inshallah, vazhdojmë prapë me dersin Riyadu Salihin. Walhamdulillahi, Rabbil Alemin, El-Fatiha. Allahumma salli ala sallam.